Djerë e thorës 13.30 minuta në fshatin që lëpek të detovës në shkollën filore 7 marsi. Në zyrën arsimtarve kanë ardhur së zë dhe në zë nga fshati që dhe me thika kanë tentuar që të sulmojnë në arsimtarin gjë 56 vjeqar nga fshati që njofton policie e detovës. Si pas policis, arsimtari me qëllim që të mbrohet ka kapur me të dyduar të njërin prej tyre, për derisa në zë me shqirm ka guditur në tavolin, pas shka që të dy kanë lëshuar zyrën. Nga policia informojnë se shkak për këtë kërcënim kanë qenë një vërejtje nga në arsimtarit për djalin e SZ, i cili është nga një shkollë tjetër, që të mos që pa nevoj në oborin e kësaj shkolle. Sektori për pun të brëndshme në të tofë ndërmer masa për gjithjën autorve të rastit në fjallë si dhe ndryqimin e këti rasti.